Me rastin e 114 vjetorit të vrasjes makabre të priftit Papa Kristo në Govanit në moshën 30 vjeçare nga Grekët, Lëvizja Foleja Kombëtare Shqiptare asistoi në një mesh në nder të shpirtit të sakrifikuesit. Mesha u mbajt në kishën Shën Maria në Elbasan e njohur për oponencën që i ka bërë prej vitesh, kryepeshkopit Anastasia Nullatus. Elita Jorgoni theksoi se shqetësimi i lëvizjes që përfaqëson por edhe i mjaft shqiptarëve në botë, është se nëse grekët po ndërtojnë mira varre të ushtarëve të tyre, shteti shqiptar është mjaft mbrapa. Përpasoi Papa Kristo, Negovani sot nuk ka një varr ku të prehet në Negovat. Aktivistja Jorgovani i ka të shumta kritikat ndaj ambasadorit tonë në Greqi, por edhe konsullit, të cilët paguhen me taksat e qytetarëve shqiptar. Përkujtojmë 114 vjetorin e vrasjes mizore nga banditët grek në natën e kopshme të 12 shkurtit 1905. Jemi këtu ta kujtojmë shpirtin e tia edhe undriqoftë dhe u kujtoftë brez pas brezi. Shqetësimi adhëtarve tanë është se grekët po ndërtojnë, po ngrejnë, po mbjellin mira varre të ushtarve grek, ndërsa ne shtetin ka mbaruar. Ne smundemi dot të ngrejmë një varr të Papa Kristo në Govanit. Ai ishte pa varr atje në Negovan. Ai lindi atje, punoi atje, sakrifikoi dha jetën, 30 vjeç i ri, dhe luftoi gjithë jetën me pushkë e pen për mëdhenj, për një shkollë dhe kishë kombëtare shqiptare. Dhe ne sot jemi të padenjë që aty në Papa Kristo Negovani që ndronë atje i hedhur, pa emër. Më vjen keqë, ne kemi ambasadoren tonë shqiptare në Afinë, ne kemi konsulën tonë në Selanik, ata paguaj me taksat e shqiptarve, ata duhet të shkoni sot në vari, të shikoni gjendjen, të flasin me dy qeverit, si ta bëjnë një varë të thjeshtë kërkojmë, asgjë s'po kërkojmë. Emrin mbi emrin, lindi vëti. Lëvizja Foleja Kombëtare Shqiptare ka disa vite që po punon për këtë çështje kombëtare. Shtëpinja ka në rafshuar, atje ku hap shkolla e parë shqipe, me 100 fëmijë të ardhur nga Negovani, Ballkameni dhe nga Korça. E ky ishte mësuesi i parë në atë shkollë. Shtëpia është rafshuar, është vetëm një pus dëshmitar i gjithë asaj historie. Pusin s'mund ta shuajnë dot grekët. Drejtuesi i kishës Shën Maria At Nikola Marku edhe njëherë u shpreh kundër drejtimit të kishës shqiptare nga një grek, duke ju referuar kryepeshkopit Anastasia Nullatus, ndërsa lartësoi figurën e personit i cili përcolli i pari meshën në gjuhën shqipe. Papa Kristo Negovani me vërtet varrin, siç tha dhe zonja më përpara, Elida Jorgoni, është i gjumtuar, i shëmtuar nga grekët, nga bashkëpunëzuhët grekë, më mirë të themi kështu, sepse unë gjithmonë kam pas gjunë ashpër ndaj tyre, dhe portreti i tij dhe shpirti i tij ndodhet në këtë kishë i qetë, dhe do të jetë përjetësisht i qetë për aq kohë sa do të riparohet pra varri i tij atje ku ndodhet. Kush ishte Papa Kristo Negovani dhe çfarë kërkonte ai? Çfarë kërkonte ortodoksia shqiptare në atë kohë, në këtë kohë në cilën jemi? A i donte një kishë ortodoks ato qefale kombëtare shqiptare të udhëhequr nga priftëri shqiptar, me gjak, me gjuh shqiptar, që t'ja transmetonin brez mas brezi. Po a i leqi nuk e mori, por u dënua dhe u dënua barbarisht. Pavarësisht kauzës kombëtare dhe se prifti Papa Kristo Negovani humbi jetën më shumë se një shekull më parë për përhapje në gjuhës shqipe dhe zhvillimin e kishës, numri atyre që ju bashkuan meshës ishte i vogël. Skënder Shkupi është i mendimit se shqiptarët janë indiferent ndaj çështjeve të tilla. Kjo është çështje e një mentaliteti që ka hyrë tek njerëzit, të cilët thonë se kjo që ka ndodhur është miratuar nga disa fuqi të mëdha, ose disa shtete me të cilët ne synojmë të kemi marrëdhënie të mira, gjë që nuk është e vërtetë. Pra ka një alibi edhe për këtë punë, ndërkohë që shqiptarët janë disi indiferent në këto probleme dhe mendojnë që ato që janë bërë, të mundohemi të përmirësojmë disi, por jo për një përmirësim rënjësor ose ndryshim rënjësor të bëmave negative që kanë ndodhur. Okay, faleminderit.
Vrasjen e Papa Kristo në Govanit e kishte organizuar dhe spoti kosturit. Ai erdhi në fshat dhe asistoi në meshën që mbajti gjyshi dhe kur dëgjoi që u mbajt në gjuhën shqipe, u nevrikos dhe si i tërbuar premtoi se do të rikthehej për ta vrarë dhe ashtu bëri. Veç priftit u vra vëlla i tij edhe 25 patriot shqiptar. Ata u ekzekutuan me thika dhe hanxhar nga banda shoviniste greke që dhe spoti kishte sjell, siç u fol nga fshatarët nga Kreta, të maskuar në pyllin afër fshatit.